Prendi. Francesco, të bësh dashuri duhet jetë knejsi, por mua më shkëtyre në të marrë. Të detyroni. Sepse dashuri është baza një jetë në qitove. Këtu ga bo. Sepse një qift nuk lidhe të nga. Njësit. Here's a smile on edicionin e 9 të Festivalit Teatri Shqiptar në Maqedoni, si parin e ngriti trupa teatrore Metropolit nga Tirana me pjesë më vërtet se e vërteta e autorit Marcel Kursier me regjit realizuar nga Rozi Kostani. Këtë event rëndësishëm kulturore shpalli të hapër njeriu i dytë i qeverisë zëvendës kryeministri Aprila Qimademi, i cili theksoj se kjo është një ngjarje rëndësishme kulturore për qytetin e Dibrës, vendin tonë, por edhe në përgjithsi. Kam nderin që sot po marrë pjesë në hapjen e festivalit të teatrove. Ngjarja kjo e rëndësishme për ngritjen e jetës kulturore në qytetin e Dibrës, në vendin tonë, por edhe në përgjithësi. Djetë mirë nga e kaluara historike se pikrisht ky rajon ishte vatër e kulturës së lindjes së shfaqjeve teatrale, që argumentohet edhe me aktivitetet e shumta që ekzistojnë edhe në ditën e sotme. Teatri sot paraqet një nga shtyllat kryesore të ngritjes kulturore të shoqërisë. Për këtë arsye, kjo ngjarje ka për synim gjallërimin e jetës kulturore, jo vetëm të Dibrës, që është më së nevojshme, por edhe për qytetarët përreth. Duke ditur rëndësinë universale të këtij festivali, Qeveria e Republikës së Maqedonisë, respektivisht Ministria e Kulturës, e patë udhës të përkrahë këtë festival me vlera artistike, kulturore e kombëtare. Edhe në të ardhmen do t'jemi të hapur për bashkëpunim të ndërsjellë për ngjarje me rëndësi për kulturën dhe artin në përgjithësi. Dëshiroj gjithashtu të falenderoj edhe bashkëpunimin e ngushtë me komunën e Dibrës, e cila është edhe përkrahëse më e madhe e këtij festivali. Ky festival do të vazhdojnë edhe në të ardhmen që qyteti i Dibrës të bëhet simbol i ruajtjes së artit dhe kulturës. Ne do të angazhohemi që në të ardhmen ky festival plotësisht të vinë në ombrellën e shtetit, përkatësisht të financohet me mjete nga buxheti shtetëror. Edhe në këtë festival do të ketë trupa të arrira teatrale dhe regjisor me vlera të mëdha artistike, tha gjatë fjalës përshëndetje kryetari i komunës së Dibrës Argëtim Fida. Më lejoni që në emrin tuaj që dëshiroj mirëseardhje të gjithë regjisorëve, skenaristëve, aktorëve, drejtorëve të trupave të teatrëve profesioniste shqiptare nga të mbarë trojet etnike, nga Shqipëria, nga Kosova dhe nga Maqedonia. Është një vit shumë i rëndësishëm për Dibrën. Viti 2010 të mbahet mend jo vetëm me edicionin e 9 festivalit, por të mbahet mend si vit kur Dibra u bë qytet universitar. Ndërkaq si shfaqje e ditë në podium doli Teatri Kombëtar nga Prishtina me pjesë Vdekja dhe Vasha e autorit Ariel Dorfman me regji realizuar nga Fatos Berisha. Japim lajmet. Në ditën e dytë në postin e ri, prezidenti Ramiro sot përmbushi premtimin. Të dyja shfaqjet, si ajo e Tiranës po ashtu edhe e Prishtinës, dëshmuan se të pasqyruarit të realitetit jetësor përmes dramës është duke rritur fizionomin e festivalit profesionist Teatri Shqiptar në Maqedoni, por ishte ky edhe një leksion i demonstrimit të suksesshëm edhe i aktorëve të rri. Po jo, asu nuk kam çe do të bëj. Do ta durmi. Po ti edhe on sot këtu. Mi kalosha mujtë e tanë, do i të gjurë të shbitarë, të të mbjetë unë, e familjarë të tyne. Njësë kishëm e pasë qefë që unë kërë të vejmë shpipin bajtë të rëmë vetë. Kjo kishë, qka nëse për shemë unë... Unë zdi të mova kurë të të një
Emocion breses festivalit të nëndë garuës Teatri Shqiptar në Maqedoninë në natën e dytë, i solon dy trupa nga Kosova, Teatri Baba nga Prishtina me shfaqjen Sonte nuk janë vetëm, të Andrej Paul Anton në regjitë Enver Petrovsi, si dhe trupa e Teatrit të Gjakovës me shfaqjen Variacione enigmatike të autorit Erik Emanuel Schmidt me regjitë realizuar nga Nimon Muçaj. Vlerësoj një mesaj i ditëve tona, dhe më thonë, është të ndodhë me gjithë neve, ku dënë për Evropë, po edhe në Balkan, me njeri unë tonë, me dashurin, me të metat, me krejt gati dhe jemi shëndruar në një robot. Ndoshta ky ishte një mesaj i qartë, edhe besoj se aktorët e kanë dhënë atë që duhet dhënë, edhe besoj se është një tekst mjaft modern, një tekst absurd, po që është lujt me një zhdërvjellësi të madhe. Me shfaqjen sonte nuk janë vetëm regjisori dhe aktorët me mjeshtri të rallë, ashtu siç dinë artistët profesionistë, arritën që të prezentojnë denjësisht angazhimin kundër vetmisë, që gjithmonë e më tepër në përshtresa të ndryshme është prezente. Regjisori Enver Petrovsi shpreh se jam i gëzueshëm që kam zgjedhë këta aktorët Ilir Tafa dhe Niada Saliasi, të cilët me lojën e tyre kërkonin shpëtimin nga vetmia. Regjisori Enver Petrovsi për Festivalin e Teatrit Shqiptar në Maqedoni shprehet. Kjo është hera e dytë që marr pjesë në këtë festival. Gjithsesi hera e tretë, një kam qenë vetëm si antar i jurisë dhe dy herë me shfaqje. Gjithmonë kam kaluar shumë mirë. Mendoj se pasuria më e madhe e këtij festivali është publiku. Rall gjeni që në këtë sallë gojja e madhe, ose gojja e madhe në krahasim me sallat që kanë Teatrin Shqiptar në përgjithësi, që të ketë rinia shumë, bile fëmijë, por që kanë kulturë të shikimit. Nuk kam dëgjuar kur një reagim pa kulturë ta quajmë nga ana e publikut. Pra është një publik shumë i edukuar mirë, publik me traditë, por sigurisht që nuk është e kotë, sepse edhe festivali ndikon në publik që edhe publiku të ketë një kulturë të shikimit teatral. Pra kjo është për mua fitore më e madhe e këti vendi. Mos harroni se ky qytet, Dibra, është një qytet i vogël. Kemi qytete shumë të mëdha, si që është Tirana dhe Prishtina, që nuk e ka se rallë, mund të gjithë si publiku në për qytete më të mëdha, në për qytete shqiptare. Në natën e tretë të Festivalit Teatri Shqiptar në Maqedoni, në skenë me pjesën Natën e Mirë Nën, doli trupa e teatrit Dodona nga Prishtina të autorit Masha Norman me regjitë realizuar nga Drita Begolli. Aktoria Drita Krasniqi në rolin e nënës dhe Gjilane Tërbunja si bije me lëvizjet e tyre duke paraqitur krizat dhe depresionet psikike tek të rinjtë mbuluan skenën të rësisht, të cilat japin edhe mesazhin që fenomeni i vetvrasjeve të ndërpritet në përditshmërinë tonë. Për këtë qëllim e kam përzgjedhur këtë pjesë, shprehet edhe regjisorja Drita Begolli. Kjo është hera e parë që marr pjesë në festival në Dibër, dhe është hera e parë që jam në qytetin e Dibrës. Atmosfera është e mirë, ka shfaqje cilësore, publiku ishte i mrekullueshëm dhe ne u ndam shumë të kënaqur me shfaqjen sonte. Sa i përket shfaqjes, kjo shfaqje ka të bëjë me fenomenin e vetvrasjes. Në Kosovë, muaji janar ka qenë muaji më i tmerrshëm sa i përket vetvrasjeve, dhe nuk është një fenomen i cili ka qenë në traditën e popullit tonë. Vetvrasja ka qenë në nanat kur janë hedhë me fëmijët e tyre, nanat suliote, por të vetvritën të rritë vetëm javën e kaluar në Kosovë kemi pas dy vetvrasje dhe një tentim vetvrasje. Do të thotë ky numër është shumë në rritje e sipër, është për të brengosur dhe unë kam menduar që me këtë shfaqje do të sjellë një mesazh të rinia të mos ndodhin gjëra të tmerrshme, sikur që është vetvrasja.